Dy ditë pas bardhjes së vendimit të gjykatës kushtetuese e cila rrëzoi aktin normativ për nënpunësin civil, ministri Ilirian Celibashi dhe ministri i Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike, Milena Harito, kanë zhvilluar një takim me krerët e grupeve kuvendore, në të cilën përfaqësues të opozitës nuk ishin të pranishëm. Harito pas takimit tha se do të bëhen amendime në ligj për të shtyrë efektin deri në 1 prill. Propozimi ynë është do të siç e biseduam dhe sot me pjesëtarët e kryetarët e grupeve parlamentare që ishin në bisedë, ne do propozojmë amendime në ligj për të qenë krejtësisht në koherencë me atë që kishim vendosur, pra me shtyrjen e efekteve, sepse kishim arsye të qëndrueshme për këtë gjë. Gjykata kushtetuese sigurisht nuk ka marrë vendim mbi këtë gjë, ka marrë vendim mbi ndërhyrjen me akt normativ, por jo mbi faktin që ne shtyjmë efektet. Pikërisht pra ne duam të mendojmë që është e domosdoshme të shtyren efektet deri në 1 prill dhe këtë gjë do ta bëjmë me ndryshime në ligj. Për këtë arsye ftuam opozitën që të marri pjesë dhe të jetë pjesë e kësaj gjëje. Për sa i përket pretendimit të Partisë Demokratike për të rikthyer të shkarkuarit nga administratën publike, ministri Harito e cilësoi si të pabazuar në ligj. Nuk ka asnjë bazë ligjore mbi këtë gjë, çdo gjë është bërë sipas procedurave ligjore. Partia Demokratike mund të thotë shumë gjëra, po mirë është të argumentoj ato që thotë. Gjykata kushtetuese zbardhi vendimin e saj në lidhje me aktin normativ për nënpunësin civil, në të cilën e argumentonte atë si të pabazuar në kriteret kushtetuese.